Te pikat e hundës, që zakonisht njeriu përdor 1.2 eventualisht, dietar bashkëkohor që janë marrë me këtë problematik kanë diskutuar, kanë sqaruar se vërtet është shumë e mundshme që diçka të depërtojë në brendësi. Por kanë bërë një lloj analogjie me abdesin. Cila është analogjia? Kanë thonë që kanë bërë edhe në aspekt praktik, e kanë marrë një person i cili ka marrë abdes edhe ka fut gojë ujin, pastaj ka shpërla gojën, pra kanë nxjerr ujin, e kanë përcjell se a ka mundësi ky person me depërtu diçka në lukt nga ai ujë i mbetur pas shpërlarjes. Dhe ajo çka është e kuptueshme edhe në mjekësi që sqarohet edhe me mjete e kanë përcjell, kanë pasur që është shumë e mundshme që të shkojnë disa pika në brendësi. Por këto janë gjëra që të falen, pra është diçka jashta dëshirës edhe mundësisë së njeriu, kështu që ti e merr abdesin e shpërlan gojën, po edhe nëse shkon një sasi e vogël, nuk është që e prish abdesin. Kanë bërë analogji edhe me këtë, kanë thënë një ashtu edhe pikat që i përdoren për hund, nëse ka domosdoshmëri, atëherë i përdor ato, po edhe nëse ndodh me shkundë një pik, është njëjtë sikurse këto pikat e abdesit. Ajo derisa të kalon kanalin e hundës e deri kalon fytyrën. Është një sasi shumë e vogël, kështu që nuk ndikon në prishjen e agjerimit, edhe kjo është shumë e logjikshme edhe në përputhje me analogjinë që ne kanë bërë. Megjithatë, nëse nuk ka nevojë besimtari, më mirë është të largohet.